Në një ceremoni solemne të mbushur me muzikë dhe simbolizëm, Charles III u kurorëzua mbret në Abacinë e Westminster-it. Kurora 360 vjeçare Shën Eduardit, një simbol i artë i monarkisë, u vendos në kokën e tij për vetëm pak minuta, në thirrjet Zot ruaje mbretin. Ky ishte momenti më historik i një ceremonie që daton 1000 vite më parë dhe që nisi me procesionin nga Buckingham Palace drejt abacisë së Westminster-it. Charles III dhe bashkëshortja Camilla u dhëtuan me karrocën e krijuar në 2014-ën për jubileun e diamantë nënës së tij, mbretëreshës Elizabeta e II, me sovacioneve të qindra mijëra qytetarëve që kishin dalë në rrugë në Londrën e blinduar nga masat e sigurisë. Shërbesa e drejtuar nga arqipeshvi i Kartembërit në praninë të rreth 2200 të ftuarve, mes të cilve krerë shtetesh dhe pjestar të familjeve mbretërore në botë, nisi me prezantimin e mbretit dhe betimin, se do t'i shërbej me besnikëri mbretërisë së bashkuar dhe kishës së Anglisë. Momenti më i shenjtë i ceremonisë ai vajosjes së mbretit të ri, u mbajt larg syve të publikut, ndërsa një pëlhure që ndisur me delikatesë e izoloi Charlesin nga audienca. Ky moment nuk u transmetua as gjatë kurorëzimit të Elizabetës. Më pas Charlesit ju dorëzuan simbolet e monarkisë, ruzulli, skeptrat, unaza dhe shpata, dhe ju vesh gjithashtu manteli kuq i gjyshit të tij para se të kurorëzohej. Pasti u kurorëzua edhe bashkëshortja Camilla në një ceremoni të ngjashme por më të reduktuar. Trashëgimtari i parë i fronit, princi William, u gjunjëzua para teatrit duke u zotuar për besnikërinë e tij në një ritual që njihet si homazhi i gjakut. Më pas çifti mbretëror u largua nga abacia me karrocën e artë shtetërore e ndërtuar në 1760-ën në një procesion të dytë dhe më madhështor drejt Buckingham Palace, ku përfshin rreth 4000 pjesëtar të forcave të armatosura. Mbreti dhe mbretresha dolën në balkonin e famshëm të pallatit për një ritual të fundit, atë të përshëndetjes së publikut me dorë. Festa në Britaninë e Madhe do të zgjas 2 ditë, por paralelisht pati edhe protesta të grupeve kundër monarkisë, që thëritën slogane si "Ky nuk është mbreti im".